Për sot do bëjmë disa shishi babe me domate, prosciut, djathë të bardhë, djathë kaçkavall edhe me djathë dhije. Do i lajmë domatet një nga një, do i presim copat e djathit në madhësi sa domatja dhe do t'i shkojmë të gjitha në shkop për shishi babi. Të gjitha procedurat do t'i shkojmë përsëri një nga një. I kemi prerë të gjitha llojet e djathrave. Tani marrim dhe i shkojmë në shkop për shishi babi. Shkojmë djathin kaçkavall. Një domate, proshutën, djathin e bardhë, një domate, proshutën përsëri, djathin e dis. Dhe një domate sipër. Në këtë mënyrë vazhdojmë dhe i bëjmë të gjitha shishibabet. I kemi përfunduar së shkuarit të gjithë shishibabet, kemi prej për gjysëm një pjepër, i marim dhe i ngulim në një pjepër të cilin e kemi prerë në gjysëm forme. Në këtë mënyrë vazhdojmë i futëm të gjitha të pjepëri. I kemi përfunduar së shkuarin në shkop shishe babët, i kemi vënë edhe në një gjysëm pjepri. I kemi servirur gati për të ngrenë. Kjo ishte menuja jonë për sot. Ju bëftë mirë.